Këtë pano mbjerë energji shumë pozitive, diku. Shok e ke, po. E dua shumë pano, nuk e di se. Është emri ndoshta mbie, nuk e kuptoj, pa ka një gjë që më joshku njeri, nuk e di pse. Si që pat, ka ardhë me modët. Pano, nuk e o themi sepse, por gjithë ju s'keni panë në Shabanin, sot do shikoni pano, do meni vesh të historinë e listave se na të shmëndët. Në hangre shpirtin me listat, që janë të dy lloje të hapurat. Mollët me krimba, mollët pa krimba, pas pak me panoso. Lajmi fundi s'pak zbulon telefoni që përdor Erion Velia e Sebastian shpejt e shpejt. Po, në datën 13 mars, kur po transferoi nga burgu para burgimi i Durrësit drejt Tiranës, ku do të shkonte drejt apelit të gjykatës së posaçme, sipas burimeve nga Spaku deri më tani, Veliaj, kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj, ka përdorur telefonin e njërit prej policëve të cilët ishin duke e shoqëruar në furgonin e burgut. Në deponimin që ka dhënë njëri prej polici i burgut i cili i ka dhënë telefonin zotit Velia, i ka thënë, ja dhash prej frikës. Ja dhash se kisha frikë? Ja dhash se kisha frikë. Si ka mundësi? Kjo është misterioze si deklarat. Pra polici i burgut ka frikë nga Erion Velia dhe prandaj ka dhënë celularin? Gjithsesi ky është lajmi. Dhe e bukur është që ka filluar hetimet. Prokuroria ka filluar hetimet tani. Spaku ka filluar hetimet në drejtorinë e burgjeve. Për shpërdorim detyre. Për shpërdorim detyre. Nga hetim nga i cili mund të preket Erion Velia prapë, tani s'ka lidhje Erioni, ka lidhje polici që ka bërë këtë punë. Besoj se këtë mund të di më mirë Marsidi se si mund të preket. I rëndohet pozita procedurale përsëri zotit Veliaj? Po pse, ai nuk ka mori me zor. Jo, do shikohen deponimet. Do thot do shikohet deklarata, në cilën forme ka kërkuar. E ka dhënë vetë në vullnetin e lirë, pavarësisht deklarimit të tij, sepse është dhe fakti, kanë qenë dëshmitar dhe policë të tjerë aty. Do mbledhen edhe dëshmitë të tjerëve që kanë qenë prezent. Ti tani thuaj që mund të ketë arritur atje se Erion Velia vërtet ta ketë trembur policin i cili ka qenë shoqëruar me policë të tjerë, Erion Velia ndërkohë me pranga, dhe mund të trembi një polic i cili shoqëruar nga kolegët e vet, si sa ai nuk është Rambo vëlla. Shiko çani, kjo tregon që fuqia e Erion Veliajt është akoma diçka e psikologjikisht thua ti. Po, duhet marrë parasysh dhe kjo legjitimon vendimin e gjykatës së shkallës parë dhe të apelit, i cili është një person që mund të ndryjë në prova dhe në implikimin e fakteve dëshmive, përderisa arrin direktuesa në përgjime jep direktiva dhe në fugon e policisë, i kërkon telefonin e policisë dhe ai e jep prej frikës, kjo tregon ai ka thënë që kam frikë, nëse janë të vërteta lajmet që kanë dalë nga Spaku. Lajmet që kanë dalë nga. Tani, mund të ketë thënë këtë gjë për të lehtësuar ndoshta veten e vet. Pra, në një mënyrë që prokurorët e Spakut i thonë, "Ore nga frika tani njeriu s'mund ta gjykojmë, ka pas frikë dhe ja ka dhënë." Pra, se thuash, mos është policia ka bërë të gjë për të shmangur përgjegjësinë nga vetja? Shpërdorim detyre është ai. Shpërdorim detyre është gjithsesi. Edhe nëse ka bërë për të shmangur përgjegjësinë nga vetja këtë deklaratë, dhe nëse nga frika përsëri ai ka konsumuar një figurë vepre penale. Kemi edhe një jurist tjetër përveç Gupit që është Adriatik Lapa, pavarësisht se tani ai kandidon për mund të themi edhe diçka në burg për shembull, nëse dikush kapet me telefon në ambientet e burgut ose para burgimit, i rëndohet shumë pozita, gati sa mund të marrë edhe një akuzë të re penale dhe gjithmonë dënohet edhe me izolim. Minimalisht 30 ditë. Edhe me izolim. Po. Lapaj, edhe ti je jurist në profesion, pavarësisht se je drejton koalicionin në Nisma Shqipëria bëhet, mund të më thuash tani si jurist, çfarë rrezikon Velia ose policia në këtë rast? Po, ajo që duhet të them e para njëherë është që në këtë studio të kam thënë që kjo do ndodh, apo e ke harruar? Që do arrestohet? Që kjo që po ndodh do ndodh. Që arrestohet Velia, e ke thënë, pra, po patjetër. Në lidhje me rasti konkret. Unë kam qenë dyshues deri në fund, çka ku ndodhi u tërroj që thash diçka po ndodh vëlla. Shpërdorim detyre. I kujt? Nga policit. Po. Sepse frika nuk është një argument në asnjë rast. Nuk është argument. Sa i takon zotërisë tjetër në fjalë, për mua ato janë veprime shumë amatore në kuptimin e një njeriu me logjikë mesatare, për mendimin tim. Që? Po një nga kriteret e masës sigurisë është që të mos ndos provat. Kur ti e bën brenda institucionit dhe në fugon, kjo është ulëritëse, domethënë për mua është gabim fatal në kuptimin. Dhe tani kjo telefonat është telefonata e personalitetit që paraqet në raport me ligjin. Kjo është telefonata që, sepse për këtë bëhet fjalë që është përgjuar,
Sa nuk mund të qëtë përgjime, ai ka bërë telefon, ai ka bërë muhabetin në furgon. Përgjimi ka ndodhur në ambientet e para burgimit me telefonat që kanë mundësi që të burgosurit flasin dhe janë me karta me impuls. Pra nuk është kjo? Jo. Nësa kjo është çështje tjetër? Është çështje tjetër, nëse vërtetohet që në këtë telefonat, dhe nëse merren qeliza telefonike, me kakaforë etj. Me kakaforë, dhe nëse ka bërë diçka të kontraligjshme, mund të akuzohen të dy për bashkëpunim. Dakor. Prandaj po them që i rëndohet pozita procedurale. Ja njëse, do të thuar diçka prapë kjo? Para se të iki? Është gabim amator, mendoj. Gabim amator i kujti, Veliaj? Po. Pano? Shikori, jeti pushtetit e Erion Veliaj, ma kjo më bën çudi. Më kupton domethënë sa që një policmer përsipër për bërë një vepër penale, sepse ajo di që është vepër penale, sidomos polici, i cili shoqëron. Ajo që më çuditësh si ka bërë në sy të tjerëve, mirë kur vetëm. Ka marrë vetëm policët e kanë dhënë këtë deponim që është marrë vesh. Ka marrë guximin për ta bërë. Jo, qelizën e ka gjetë spaku, nuk është problemi gjetë qelizën. Problemi është ka marrë guximin për ta bërë polici për të vetë sakrifikuar. Tani drejt që e morë çfarë drejt pushteti është ky? Që detyron një person që të vetë sakrifikohet. Se polici është vetë sakrifikuar, pra ai përballet me, si shtotiku, me shpërdorim detyre, që do të thotë dënim burg deri diku, dhe çfarë lloj pushteti është ky që detyron një në punës administratës të vetë sakrifikohet për ty. Por le të kujtojmë për të qenë fair deri në fund, të ndershëm, që në fakt nëpër burgjet shqiptare dhe në paraburgimet shqiptare, të gjithë burgosit dhe paraburgosit kanë kajtë celulara. Tani mos bëjmë tani sikur ram nga Marsi tani, edhe nga Marsi nuk e dim. Të gjithë kanë kajtë celular. Puna është që ky i ka bërë baltë me sa duket edhe po e ngarkojnë, kupton? Se të gjithë e dim të gjë, apo jo, Marsit. Të gjithë kanë kajtë celular. Apo jo tiku. Ajo që di unë është që duhet flasim për gjërat e rëndësishme që vinë për Shqipërinë tashmë. Kjo nuk është e rëndësishme, thua ti. Mija prisë kemi dhe një lëndë tjetër të fundit. Bashkisë tonë dhe kjo ka rëndësi, domethënë Shiriu që ka administruar qytetin dhe taksat tona. Ka një ndeshje. Nëse kemi dhe një lëndë tjetër të fundit para se të merrem me aktualitetin e Tiku dhe të Panos dhe të Shqipëria bëhet. Ledio e Kaja, shikoje, plas titullin e ekran. Plas e Ledio.